4 gjërat që duhet të bëni për të përmirësuar gjendjen tuaj shpirtërore në ditët me shi. Ditët me shi duhet të jenë të preferuarat për ata që duan të qëndrojnë në shtëpi. Por çfarë mund të bësh gjatë saj për të mos u ndier i mërzitur? Ne po ju sjellim disa sugjerime të cilat do të përmirësojnë gjendjen tuaj në një ditë vjeshte, ku zhurma e shiut është gjithçka që dëgjohet në shtëpinë tuaj. Shikoni një film. Në një ditë me shi, zgjidhni një film që ju pëlqen dhe shikojeni atë në shoqërinë e partnerit apo të miqve tuaj. Lexoni një libër. Kur bie shi, aktivitetet jashtë shtëpisë nuk janë dhe kaq të këndshme. Ndaj një mënyrë e mirë për të kaluar kohën është të lexoni një libër. Dëgjoni muzikë të mirë. Në një ditë pa diell, mënyra më e mirë për të ndjerë i relaksuar është të dëgjoni muzikën tuaj të preferuar duke pushuar dhe duke u kujdesur në një lloj mënyre për anën tuaj shpirtërore. Kaloni kohë me miqtë tuaj. Ju mund të ftoni miqtë për të kaluar një pasdite apo një mbrëmje së bashku. Do të argëtoheni, ndërkaq edhe koha nuk do t'ju duket më e zymtë.